професор Ріпен. Отже, просоріті основон зарор, ошта мір, чи фіолет, кур пердорен, до тот не шкенца, не кан куптимен, морен куптимен е тире, шкенца ора по технік пасе, чи ж вендосен, апо нзирен пе куптимен тире оригинал, пе куптимен тире оригинал, апо гьохсор. Кьо гьохмон до двіет мендіт тона, по прасе ме філу, ме мсу гьохен арабе, апо këtë shkencët islamit. Gjithmonë, inshallah, në tarmen, kur të lezoni libra, apo në goni derse, i djetarve shenë, kur të sjellin një fjallë, i përmenin këto dy kuptime, këto dy përdorime. Thojnë gjithësisht, është e ka këtë kuptim. Dhe thë shkencëor, ose shkencërisht, e ka këtë kuptim. Po kuptimi gjithësor, është do më thani originale apo gjuhësore një fjale. Apo një fjale arabe. Edhe quhet, që është thamë, elmana e lugavi. Kuptimi gjuhësore apo kuptimi original. Përdorimi original që ju përdor. Djetarët aty në për libre thojnë lugaten për gjuhësisht. Ose fil luga në gjuhë përdorët këtë kuptim. Kurse kuptimi shkencor apo teknik është ai kuptim që përdoret, pra ekskluzivisht përdoret në mesin e dietarëve të shkencave të caktuara islame. Po dietarët e një shkence caktuar kanë vendosur këtë kuptim për këtë shprehje. Pra e kanë marrë kuptimin prej latina gjuhësore origjinale dhe ja kanë marrë kuptimin që ka të bëjë me atë shkencë me cilën merren ata dietarë. Prandaj çysh kemi thënë edhe në dersën e kaluar, çysh definohet elmana istilahi. Qysh definohet? Elmana el istilahi. Pra ngjyrën ja vaj. Nice, s'po dalash. Kemi thonë, vetë fjala istilah i ka dy kuptime. Vetë fjala istilah, qysh thonë, çdo fjalë ka është gjuhësor, kuptimin dhe shkencor. Elmana e istilahi këtu që kena përdorna, edhe që po e kërkojnë atash, është kuptimi istilahi. Kuptimi shkencor i fjalës istilah. Pra fjala istilah, istilahun. Ata djetarë që ka thonë lugaten, ose thonë istilahen. Lugaten e ka këtë kuptim. Istilahen, pra në kuptim shkencërisht, ose në këtë shkencë e ka këtë kuptim përfet. Fjala istilah i ka dy kuptime. Edhe ato gjuhësor, edhe ato istilah. Ashtë e qartë. Po thonë çdo fjalë ka i ka dy kuptime, edhe vetë fjala istilahi ka dy kuptime. Kuptimi gjuhësor çka është i fjalës istilah? Marrëveshje, ittifak me bo. Në është e keni një, këta plajtë tonë e përdorin shpesh fjalën ittifak, kanë bëjë ittifak. Kjo është fjalë arabe. Thonë istilah do thotë ittifak, bajtim. Ne e morëm në si përsëritje e përbojna kuptimi gjuhësor është kuptimi original që e kam përdor arabt. Kuptimi istilah, qka do thot elmana istilahi, qërë është definisioni këtina, mas pare e morëm kuptimin gjuhësor të istilah. Kuptimi gjuhësor istilah është përshkujnë arabisht një fjallin të rejtë kërë do në mësumë ma shumë i ittifakun. Po ittifak që do me thonë marveshje, pajtim mes njerëzve.
Marvesia, Paitem, Agathira. Kjo është kuptimi i fjalës istilah gjuhësisht. Pra gjuhësisht istilah do thot ittifak. Qa do thot ittifak? Marveshje pajte. Ata arabët e përdorin një fjalë për vete, thonë ittifak al-arabu ittifak al-arabu an la jettifiku. Jën pajtu, jën marvesh arabë që mësë mu pajtu. اتفق العرب الا يتفقوا يعني مرواش مو مرواش كو دونك تفون نكون مو مرواش بس غير كوبتيمي جوسور اشتا كوبتيمي اوريجينال ني فياله او سا كان بردور عرب الا تشي اوش دو فوت سي ريفرنس سي ديتار تي كثهن بور ني فياله بور ني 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 تاو Pari referon kuptimi gjuhësor. Që është tham, kuptimi gjuhësor është. Pastaj vjen kuptimi el-ma'na l-istilahi. Qka është el-ma'na l-istilahi? Qfar definisioni ka? Pra gjuhësisht istilah do thot marveshje ose pajtim. Kurse definisioni el-ma'na l-istilahi, qa kina thonë qa është? Istilah do thot marveshje, mirë po na spedina për qëfar marveshje është fjale. Po marveshje është mes djetarëve, një shkense. Marveshje mes një grupi djetarësh, ata që erën me gjuën Shqipe, mos në kritikojnë nëse vëmojnë atë diçka, për t'i vën një emër emër pas vendosjes së saj nga përdorimi original apo gjuhësor, pra që ka qenë origin. Kuptimi teknik, kuptimi teknik që përdoret për një fjalë. Pra, marrëveshja mes një grupi dietarësh për të vënë diçka e një emër pas vendosjes së saj nga përdorimi gjuhësor apo origjinal. Kjo është definicioni el-ma'na el-istilahi, definicioni kuptimit teknik apo shkencor. Këtë ajet po përdor të thot fjala fiqh kuptimin gjuhësor.
mai există o spirit în spune dar? La Pașcă. Am un nume aici. O să mi-e rici spune dar nu fel întrește. Aveți mai bomă capsula? Nimă. E ce mai bomă? Pa întar să poși cam acolo. Mi-am cu popor. Mirë. Kresone më kuptu. Kjo është kuptimi gjuhësor. Çdo gjë që shpikët që vjen e re, pa një model më pashëm, pa një shembull më pashëm, quhet bid'a. Quhet bid'a. Edhe kemi marrë një shembull prej Kur'anit që vjen në bid'a vjen në kuptimin gjuhësor. Cili ka qenë shembulli? I surës Ahqaf, surja Ahqaf. Bid'an min ar-rusuli. Ai thot pejgamberi sa som ti thuja aty ne moshëgët Mekës, kul. Sa do thot kul? Thuaj. Thuaj. Kul ma kuntu بدعاً من الرسل مرضاً عيد كتو بردور فيالا بدعاً قل ما كنت بدعا من الرسل ما كنت بدعا من الرسل شايف يعني كيو شيب فواي اونو كيام اي باره في تو درغواره بس يوم ني درغوار شي سم كان بارا في تير ما هار شي سكا باس ما هار تو درغوار اونو كومار سي ني درغوار سي ني çështja e dërgesës, domethënë e mesazhit nuk është diçka e re, që s'ka pas shembull më herët tek popujt e mëhershëm. Po kjo është qëllimi, kul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Po thua ju thua ju un nuk jam i pari prej të prej të dërguarve ma kuntu bid'an min ar-rusul nuk jam që do thot çështja ime është diçka e re që s'ka një njerëz më herët për risale, dhe për mesajin që Allah ja ka dërgu njerëzve. Wa ma edri ma ju falu bi u la bikum vazhdan ajeti dhe nuk e di qëfar do ndodh me mua dhe qëfar do ndodh ose me ju. Pra ajeti është sura Ahqaf. Surja 46, ajeti 9.
talking about in the Surah, also in Surah Baqarah. Shtatëmbëdhjetë Surah Baqarah. Inshallah Allah, arabisht ayatin pushetin. Po. Bedi'u as-samawati wal-ard. Përkthehet shpiksi, po ne e kuptum që është fjala bida, po në mërë ngjashme me këto, po me shpik diçka që është ajetin surën En'am. Allahu thot bedi'u as-samawati wal-ard.
Pa janarti ajetet gjeshme njona tjetër. Ajetin ishtë në një. Kjo pra ishte kuptimi i fjales bid'a gjuhësisht. Thot me shpik diska, me sjell diska të re, pa një shambull më pashu, pa një model më pashu. Thonë Allah se ka marrë kërkon shambull kër ka kriju këtë qiell. Kjo të regon madhështinat për kryerin e Allah së hanë. Sëllë këtë univers ka shtë përsosën e ka kriju pa shambull më pashu. Kurse kuptimi islamik edhe ai shkencori fjales bida është i njëjtë. Kjo është për aty në rastëve kur kuptimi islamik edhe ai shkencor është i njëjtë. Çka do thot bid'a? Po nuk ka shumë dallim prej kuptimit saj në original gjithsesi. Mirë po e veçon një lloj bidatit ose një lloj trisie. Kuptimi shkencor dhe islamik. E veçon një lloj trisisë. Ajo është trisia në fe. Trisia në fe. Gjose është termi bida përfshin çdo lloj çdo gjë që është shpikur. Çdo lloj gjëje që është shpikur. Kurse në Islam apo tek dietarët e shkencorët e Islamit kur thuhet risi bida, atë është një shpikje e caktuar e që është bidati apo risia në fe. Edhe desën e kaluar kemi thënë që përmes saj në kundërpërgjigjëm atyre cilët na thoi neve që bidatet janë të lejuar në fe, ose ka bidatet mira. Ka bidatet shkia, ka bidatet mira. Pse thonë? Pse thonë edhe këtë kjo teknologji që është, që e shojmë është bidat. E është një gjë e mirë, të vetë përshpizon kerën, përshpizon aeroplanin, kompjuterin, këtë ojmë bidatet. Atër nëse bidatet janë këtë këshia, pse të përshpizon? Pse po thu që bidatet nuk lejon? Ne i thejme po, këto ojmë bidatet, edhe është të vërtet që janë bidate, mirë po janë bidate, e ju thuan bidate gjuhësisht. Kurse bidate për cilën ne po flasim dhe përthojnë që nuk lejohen, dhe të cilën si gjëra të reja, janë bidate në fe. Për këtë loj bidati ka thonë për nga mirë, sa thonë dhe ka përmen hadith, kullu bidatin, dalale, gjdo bidat është humbje. Nuk e ka posë për qëllim për nga mirë, sa në bidatin në dunja që vi. Pra që se këto kur nuk dalen. Edhe gjërat e reja që jemi përdorë në kone për nga mirë, sasom para asoj kone nështë ta nuk kanë qenë, nuk jemi përdorë, mirë po kanë orë si gjërat të reja të sojtë dunjaje. So që këto jemi bidatit në dunja, jo në fe. Ajo që është ndalun është me ba bidatit në fe, po thë gjdo lloj risis i bidatit është ndalun në fe, edhe nuk ka bidat mirë edhe bidat keq. Po thë kush është ai i cili gjykon për një bidat që është i mirë apo i keq. Se cilë një bidat që e sjellë, thotë unë e shoh ato si të mirë. Kujna ti referohemi ne që me dita është ai bidat i keq apo jo. Po nëse lëna këto mendjet e njerëzve, atë mendjet e njerëzve dallojnë. Secili prej tyre e shoh që bidati tina është i mirë. Për shembull sufit e shohin që zikri që e bojnë zikri është bidat i mirë. Kurse do thotë dikush e shoh ato si bidat i keq. Ato do thotë që i shpojnë vetët e tyre, ato i shohin si bidat mirë. Edhe me ato adhurojnë Allahun dhe kërkojnë afrim të Allahut. Do thonë nuk ka bidat mirë dhe bidat keqë. Në gjdo bidat është indalumë, dhe gjdo bidat është humbje, që është ka thonë për nga mire sallallahu alaihi wasallam. Nëse kjo është një temë tjetër. Mas e morëm bidatin, e morëm edhe fjallën tjetër që vjen negacion me bidatin, zakonisht, e që është es-sunne. Sunnetu. Sunnetu.
thonë e sunne, gjithë se shka do thot, rrugëve të landicet, rrugë që ndicet prej dikujt. Rruga. E sunne është rruga. Rruga. Pasohet dhe më thonë, ndiqet prej dikujt. Kjo është në aspektin gjuhësor. El ma'na el lughawi. El ma'na el lughawi, kuptimi ose dhe më thonja gjuhësore, sunna është rruga që ndiqet. Kush e dini argument për Kur'anit që e ka sjell fjalën sunna në kuptimin gjuhësor? Po që kanë përdorë gjithmonë arabt. Çfarë ajeti është? Allah thot sunnete men kad arsenla min kabli kemi rusulina. Sunnete men se ka kohë fatha, po nuk i delë. Ejte, mjafta në peshë. Sunnet e men kadë arsella, min kabli kemi rusulina. Men kad arsalna min qablika min rusul. Kjo është rruga e atyre që i kemi dërgu pe i pejgamberve para teje. Kjo është rrugë që lënë e ka ndjek ata gjithë. Drejtim është ndryshë arabisht. Drejtim është madhëb. A kjo është rrugë, tamam. A sunna është rrugë. Qysh? Surja Isra, 77. A surja Isra, 77. Është ai. Allah është përdoj. Kësoj pjesët e kjo është rruga jon, rruga jon.
تركت سنته صار مفتح صار سنته ليش ترك أظن نحوي وكذا أظن صرف kjo për kthim është. Do von çe ka zgjedh rrugën që ne ka zgjedh Allahu për të dërguarit e ardhur për atë. Ose për ty si për ata. Kjo është përshtatje. Përshtatje për kthim. Ose ka kuptimin i të dhe sunnet e men kad arsanna min rusulike min rusul min qablik min rusul pasaja rrugën e të dërguarve për këtë arsye u arë me fetha sunnete kena me mësu këta inshallah pëse janë me fetha në kësi rast të në gjithmonë e ka një fjallë një folje pëshime të në është atë mirë po nuk shkruat vesh nën kuptohet i të tëbi sunnete pasaja sunnete mirë kjo është kuptimi i sunnetit gjosesht, pra rrugë që ndisët. Kemi thonë që pejgamberi sa sa më ka thonë dhe të rkëbën në sunën e ledhine kene në kabliku, kene në kabliku. Do t'i pasani sunetet, pra rrugët e atyre që kanë qenë para jush. Rrugët, cilën e kanë pas ata, jo do t'i ndishni ato. Kërë kanë pyt pejgamberi sa më ki përshëllim krishtartë dhe ebrejt, ka honë kush janë njës tjetër përveç krishtartëve dhe ebrejve. Kuptojnë grupet më të mëdha që janë njohë në historinë e similetës, e fejë në historinë e njerëzimit. Në për janëson, do thotë para me arjes islamit. E për janëson ka thonë që jo keni mindje kër rrugë të tyne. Hapë mas hapi, plomë mas plomë, që se thojë nëse hinë ata në vrimën e dhabit, që është një lojë zvaraniko, nuk është, në nuk existon, si lojë hardhuce e madhë është, thotë edhe jo keni me hijat. Dhe djetarë ka thonë kjo është si shembull që ka përmend pejgamberi sa thonë që muslimanët kanë më mundu me shpirt, me mjeshtër me shpirt me ndjek ata. Edhe një gjë që është e pamundur, do nëse do nuk mund të imagjinohet me mendje. Me hi njërin vrimën e ardhuse është e pamundur. Mirë po edhe nëse supozohet që ata hinë aty atëherë jo keni më nga me hi mas tyre. Edhe vrima e dhabit është nuk është sikur vrima të zvaranikëve tjerë. Ose aje përdojnë i farëndhoj metode që bënd shumë këthes atë, në njërë që mi ikë ma letë, do në arbi këtë që e sulmat. Po në shumë shtirë me dëbërtu ato një kafsh tjetër. Veç aje, do thot, arrin me ditë metoden edhe mënyrën që shme me lëvizën për vrimin e ti. Për këtë arsye ka sjellë, për jamë e nësëm këtë shambull ka që, do thot, preciz. Nëse ata nuk ka thonë vrimin e gjarë një të apa krepe, vë dhabit ka thonë. Së është vrim shumë, do thot, është shumë problematike për kafsh tjera me dëbërtuat. Po da nëse hinë atë edhe i finim e shku mas të. Dhe kjo do thot vërtetohen të fjallë për pejgamberit sa në sëmë, që muslimanë sot, do thot në qështjen ma kryesore, në akidën e tyne i kam pasu hebrejt edhe krishtarët, do në i bojnë shirkë Allah, së kanë talë në adhurimin e ty. Gjdo shirkë që kanë dohë të hebrejt edhe krishtarët, gjdo bidat, gjdo me katë, kam ndohë dhe në me këtë. Pa tjetër, në kam ndohë për atyre që pretendojnë që janë muslimanë. Mirë, kjo është e kuptimi fjallës sunnë, gjithësisht. Kurse në aspektin shkencor, ose teknik është rruga e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Rruga e të dërguarit. Urna? Ja. Islam tash këna marë. Rruga të dërguarit sallallahu alajhi wasallam. Që i referohet najse na pa ka të zhenuaj në këto ma gjatë definicionin në veçanti thënjeve po, shkencor thënjeve veprave dhe mirësimeve të tij. Mos më të poshirë, që e zvogloha.
mirëpon kuptimin fjala sunet përdoret shumë shkenca. Në përgjithësi në kuptimin shkencor ose të muhadithat është qëllimi kjo. Të dietarët e hadithit është për qëllim rruga pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ka i përfshin thënjet, veprat, miratimet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe krejtësira e pejgamberit. Kurse të dietarët e fikut dietarët e fikut çfarë kuptimi ka suneti? Po, që është kena thonë, dhe se anu, është një vepër e preferume, e pëlqyshme. Sunet përdoret për një vepër që është e preferume, e pëlqyshme. Nëse e vepron, ki mu shpërblyjt e Allah subhanahu taala. Nëse nuk e vepron, nuk i mund të shku për Allah subhanahu taala. Kjo është kuptimi të dietarë të fikut. Do të dietarë të hadithit, kuptimi shkencor dhe teknik është tjetër. Të dietarë të fikut, kuptimi shkencor i fjalës sunna është tjetër. Do të sunna është për qëndron karshi me kruhit. Me kruh çka është? E pa pëlqyer, e urrejtur. Nëse e vepron nuk i ndeshkë. Nëse e lën kish përbi. Kjo është me kruh. E çështja që nëse e lën kish problem, po nëse e vepron nuk i ndeshkë. Kurse suneti është përballë kësaj, në kundërtën e kësaj. Nëse vepron kish problem, nëse e lën nuk i ndeshkë. Mirë, a më shkruaj? Shkencore. Varësisht se në cilën shkencë përdoret ajo.
ka kuptimin original gjuhësor të sajna, mirë po në kuptimin shkencor mund të pas ma shumë se një, varse në cilën shkencë përdore, a përdore në hadith, hamkallah, a përdore në nësullul fiqh, apo në fiqh, apo të djetar të akidës, e kështë të mëra.
ketë çdo lloj pastrimi. E bojnë këtu fizik dhe shpirtëror. Kuptimi gjuhësor është pastrim, të pastruarit. Fizik dhe shpirtëror. Çdo lloj pastrimi quhet fizik. Paharë. Kurdon. S'po i del. Nuk për një. Sezar është mirash të atës. Nëse rritet a e del, po qëto e vogël nuk po vrejet. Po jo do të mësu ishë Allah fare e fjede me leta. Atë paharë të. Kurdon. Po. Atë paharë të. Qaj është? Do thonë islami kërë shkencërisht që aty hen. Po. Që i përshin dyjat. Po. Sunna? Po, që e përmanë këtë marë. Qëllimi i dietarë kanë qenë që sunete nuk do të me preashtu për islamit. Ose të sotë, qërë ka thonë për nësëm, ka thonë e në mjafton Kur'ani. E s'kem nevoj për sunet. Mirë po djetarë ka ndosh me tregu që suneti është shpalli sigur Kur'ani. Donë suneti është islami, vetë islami. Pse suneti e sharon Kur'ani. E shtjelon ato, e veçon. Ajo që është e përgjithshme në Kur'ani ka veçu suneti. Ajo që është ardhë mjët përmbledhën në Kur'ani ka shtjelu suneti. Ajo që është pa kufizu me në Kur'ani ka kufizu suneti. Ma dje suneti në disa raste edhe i abrogon ligjet që i ka sjellë Allah në Kur'an. I anulon. Dhe ta ka qëllimit ju e ka thonë, ka qenë që sunet është vetë islami edhe islami është vetë sunet. Pa me kundur përgjigjë atyre që e shojnë qështjen e sunetit, si, ose sunetin si rrugë për nësëm si qështje e letë, ose që po disore, ose disa thonë edhe që nuk që shkandalë kë grupi se këtë i ri, ose feja e re, se ata si janë musliman heqë, asë sekë nuk bënë mjë thonë atë. Kuranistat, që thonë edhe që Kuran bazohëm, s'kem nevoj për sunet. Ta kanë dalë shto si me qëto ide nuk janë shumë të mëshëm në shekullin kalun kanë dalë asë i grupe në islam ka pos që i kanë refuzu sunetë më shamull kavarisht nuk e kanë pranu sunetën për i sahabe se i kanë votë të këfir sahabe e ka thonë lojme të juve si pranojnë ose shijat për shamull nëse thejme që shijat janë mesën e muslimanëve. Ka raste, ka shambull që të regojnë se suneti e regojnë ligjën e islamit, e Kur'anit. Por shambull është të gjithënja. Në thonë, fillim ka qenë tekstin Kur'an, edhe pëse kë gabërgjim ka uba dhe tekstualisht edhe ndo më thonë. Që gjithënja logaritën 10 herë, pasaj ka arë suneti ka vendosë ta 5 herë. Po me 5 gjithënja bëha taj ndjallja saj nanës, të i gjinit, ose të riqumështë. Sunet e specifikon. Nuk e abrogon. Aty vetë Kur'ani, do thot, ka zbrit në jetë, e ka abrogu vetë ajetën. Ajetë e ajetën. Po, pa dyshem, aj që dyshon kufrën e shijave, aj bon kufrën. Sa aj nuk e një islamin. Mirë po është qafira, jo? Ka dalim të djetarë ku thojnë bën kufër edhe është qafir. Do të me bë do të me ditë këto dalime, se shumë njerëz kanë rënë në fitnën e këtë fitnë që po quhet fitnja e tekfirsave edhe i marrin fjalët e përgjithshme djetarëve. Kur thonë filan që është kufër, edhe si të shohin njerëz që e bën atë kufër, merë bojnë qafir, atë qafir. Qëllimi djetarë nuk u kon kë. Qëllimi djetarë u kon me përshku veç veprën, jo individin, personin që e kryen atë. Mas, isha Allah ka të shkojnë në gjami të asherët, mos të fukon kosh. Mirë, kjo është kuptimi gjosor. Për shambull, ajet për Kur'anit është ajet në surën Araf. Surën Araf, ose surja 7, ajet e 82. Qa dhe të Allah në këtë ajet, kush e din?
Kushedin surën Araf përmesh. Wa ma kane gjawabe kaumihi illa in kalu. Përgjigja poplit ti në të lutit, pra është fjala, nuk ka qenë ndryshe veç se ka thonë e khrijuhu min karjetikum. Nxirrni lutin edhe pasu, do thot lutin e familjen e tina që e kanë ndjek, prej fshatit juj, prej qytetit juj. Innahum unasun jetë e taherun. Ata e njerës që pastrohen. Ata e njerës që duan të jenë të pasër, duan të bëhen të pasër, të lirë. Pra në që është qëllimi që duan të jenë të lirë, të pasër, shpirtëresht, në prej homoseksualizmit. Pra në popullë i Ludit janë të parë cilët e kanë shpik homoseksualizmit. Edhe kur ka ardhë Luti alayhissalam dhe i ka kundërshtu, do thotë edhe për shirkun që e kanë pasë, po dhe për këtë fenomen, për këtë gjuna kaq të madh, ka thonë nxjerrni këta prej qytetit ju, se këta janë njerëz që dëshojnë bëhen të lirë, bëhen të pasur. Edhe sot i hasni njerëz që do thotë vazhdimisht thrasin që duhet këta me mjekra me pantallon shumë për zonë të Kosovës. I qunë në Arabisë, atje e kanë vendin. Kjo është ligj, është traditë, rrugë e pasuesve të kohës. Gjithmonë i kanë kërcënu pasues të vërtetës që mi përzon të i venit ty. Dhe shto kanë vepun vetë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, me njerën ma dashur të Allah. I kanë përzon të i venit ty. Mirë po Allah u mësë jam unë soft, të të mi realizu planet që i kanë ata kundër neve. Në ata bojnë kursa, pa Allah u bojnë kursa. Vë jem kuruna, vë jem kurullah. Wallahu khairul makirin. Mirë po Allah është taj që i vënë mësë mirë i kursa. Po që Allah në rrës për kursave të tjimë. Junuban fa tahharu.
Nëse jeni në gjunup, pastroni. Këto është pastrimi fizik, fjallë. Nalt, në ajetën paraprak, ishte ajeti shpirtëror. Kurse këto fizik. Qalët Allah, wa in kuntum gjunuban, fat taharu. Wa, shkencën e fikut, ose dietarët e fikut, çfarë kuptimi ka fjala taharat? Tahara. Po. Do të thotë, për qëllim është abdesi, po pastrimi, çka është për qëllim të dietarët e fikut? Abdesi, gusli, edhe tejemumi. Konkret logaritën si tahara, pastrim. Logaritën si pastrime fizike. Po kjo është kuptimi në el-ma'na el-istilahi, kuptimi shkencor i fjalës tahara. Çfarë aspekte? Nuk ka dallim, dyjat janë pastrim. Ja, kur s'ki ujë, mulo fizion bllokut marr temun me dhë. Ton temumi është pastrim me dhë. Nuk ka dallim, dyjat janë pastrime që merren konsiderat në islam. Dhe të bojnë ty të pasër, dhe thonë, me ka një pasër për më falë, me lezu Koran e tjera. Ose, me dhe me dhe selamin. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam, kur nuk e ka kësy selamin, pa ka një pasër, pa pas të haret. Dhe se ka pasu i ngat, ka marrë abdes, ta dhe një ka kësy selamin. Dhe se s'ka pasu i ngat, afer, ka marrë të imam edhe ka kësy selamin. Kjo është pisonete dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që është mirë me praktiku. Jo, bën. Po është sunet. Që është e tha maharët, vepër e preferumë. Kuptimi shkencor. Po në. Lejohet, po. Ska të keshë, lejohet. Lejohet ma dje dhe me lezu dhe Koran. Nuk ka argument që e ndalon ose me lezu Koran kër e gjëndu. Mirë po është e preferume. Me është mirë.
po. Bënë mi prek, këtu ka khilaf me djetarë, edhe argumentet janë të forta për djetarët. E për jamesëm ka thonë për mushafin laje me suhu ila tahir, mushafin se prek përveç se ai që është i pasë. Mirë po, që kjo fjalla tahir këtu i përshin gjithë dhe qëtu kuptim. Pra është pasër fizikisht, shpirtërisht, i pasër, e thot me gusl apo me abdes, në robat e tina, trupin e tina, atër cilë është qëllimi. Krejt i përshin kjo. Kejt mundet mi përshin kjo. Jo, me, aj është ajeti. Po. Kjo është mendimi që e kanë zhjithë disa për djetarëve. Që qëllimi i pasër është besimtari. Do nuk lejohet mushafin e prek jo besimtari, sa është i papastër shpirtërisht, jo fizikisht. Për ata pejgamberi sa më ka thonë inna mal mu'min la yanjusuhu shay. Besimtarin asgjë nuk e bën papastër. Kjo është hadith shumë i fortë. Argument shumë i fortë. Që ti sa i përket të hot lezimit të Kur'anit, të dhikrit të sënë, nuk bësh i papastër edhe nëse je gjunub. Mundesh me bëkë. Dhe lejohet me prek mushafin. Mirë po, ma mirë atë mirës është, do thot, për me ikë për i mospajtime dhe për me dalë për këti i khilohet me zjetarëve është që mos me prek mushafin pa kur je gjënub, pa gusëk. Nëse veç ki nevoj me prek, atër me diçka, po me dorëza, apo që ka në djetarët me misfak, për arsye që, ma, do thot, me hinë që të hadithin për nga meresom që nuk e prek ato askush, për është ati që është i pasër. Por dhe sa këto hinë edhe kuptimi i pasër, do thot prej gjënu blokot, atër mirë është mos me pleka. Allahu alim. Mirë. Po, kjo kuptimin islam apo shkencor, abdesi, gusli, te imumë. Te djetar të fikut, kjo e ka kuptimi. Kjo e ka kuptimi. Abdesi, vudun, po. Abdes është vudun. Që e shkruin ato. Edhe kjo është argument që qëllimi që nuk e prek askush për atë që i pasur është për besimtarin. Pejgamberi ka ndaluar me marr mushafin me veten gjatë betejave, që mos me prek jo besimtar. Mos me prek ato jo besimtar. Pra vudu është abdes. Vuduun. Abdesi. Abdes është çfarë fjalë, çfarë gjuhë? Persisht. Abdes do thot ujë persisht. Ujë. E osmanlisht po. Osmanlisht është formuar për dy gjuhë. Për shumicën e fjalëve i ka arabisht, një 70%, kurse 30% i ka persisht. Ja. Fjalë turke, kështu që i kanë sjellë me vete, nuk ka. Prej tatara që janë, mongola që janë pa. Guslun. Është guslun. Edhe të ja. Kur s'ka abdes, mundet me marrë. Mirë po është mirë që do në kërkimin e dijes s'kus me bërë pa abdes. Se ka qenë tradite djetarët hershëm. Se Imam Shafiu, Imam Maliku dhe tjerë. Kër kanë dashur me kallëzu hadithet, për i gamesom kanë marrë abdes, tani kanë fillu. Mi kallëzu hadithet. Dhe kështu e kanë respektu ata fejnë Allahot, subhanahu wa ta'ala. Respektimi fejnë Allahot është për respektimit Allahot. Dhe është të adhurim. Nëse te e ndëran e respektuar fejnë Allahot, subhanahu wa ta'ala, në qëfar do forme, në këtë formë të i do të shpërblej është Allah s.a. është akt të adhurimi këtë. Ka marrë dhe ka falë dyre qa.
pastru edhe i ka fol gjërësat e pasaj ka shkuat. Ata kanë qenë imamat maj. Që ata Allah i ka dhe sukses. Abdes, gusel, kresore u pastru. Mirë, në radhë është fjala selef. Të kuptimi saj gjusor edhe fetar. Apo shkencor, për këto inshallah do t'i marrëm derset arshme. Veç u afru koha